Ndërkaq për sa i përket fëmijëve, edhe një detaj kanë qenë fëmijët që e kanë parë nënën e tyre të pajetë. Alba, është sa ky detaj? Thuhet se para kanë mbritur vajza 14 vjeçë, sepse ka ndodhur më aftë pranë në banesë, flasim për një komunë të vogël, dhe ka qenë ajo e cila më pas ka lajmëruar të vllain, pra kanë qenë momente padyshim dramatike, dy fëmijë adoleshent, të trishton ky fakt. Unë nuk mendoj se këtu ka të bëjë nëse e shqiptar apo e italian, ku ka të bëjë pikërisht mënyra se si po konceptohet edhe martesa apo gjithçka që ndryshime që përpërson shoqëria përveç për te qënjes emigrant apo qënjes italian, pasi janë 80 gra të ekzekutuar nga feminicizio këto vit dhe 5 janë shqiptare, pra sa herë që ndodhet një gjëre tillë, shumë ka dhe etiketime se vrasje shqiptares, apo unë duat të them vrasje një gruaje pa vrasje shqiptare, pa dyshim se ne si komunitet na prek më shumë. Atë si që thash, një jetë e kaluar dhe ajo si që shkon dhe mosha, 36, po në thënë akuma si ishën vëshu 37 vjeqë, një grua e cila ka bërë fëmine parë në mosh mjaftë të re, duke pasur djalin 17 vjeqë, pra një jetë e bërë e integruar dhe në Europa, si kishën shumë vite që jetonin në Itali, nuk ose janë emigrantët të kove të fundit. E drejt, është për të ardhur vërtet shumë keq fjalët, ndonjëherë në raste të tilla janë të tepërta sepse ishte një grua, një nënë, një bashkëshorte. Edhe etiketimet, kur thonë se ishte shqiptar, edhe unë sot kam pasur një reagim, ka njerëz që reagojnë shqiptar, shqiptar, jo italian, nuk ka etiketime. Është një njeri, është një njeri që ka humbur, që ka humbur, po, ka humbur jetën. Me patë drejtë, sepse i është marë jeta. Edhe diçka, përsa i përket autorit, deri më tani nuk ka asnjë të dhënë informacionet e fundit, është në kërkim. Është në kërkim, ka me vete akoma armën, sepse edhe pse kanë kërkuar rreth vendngjarjes nuk kanë gjetur armën e krimit, do të thotë që e ka akoma shtrëguar me një makinë Golf të bardhë, nuk ka me vete thon asë dokumentat, hidhe dyshime se zakonisht ku ndodhet këto ngjarje, ka dhe një vetvrasje, ndoshta nuk përballojnë dot të stresin, por të paktën nga dëshmitë që policia po mbledh her pas here, thuaj se do ai ishte aq agresiv dhe nuk do ta kryej një gjë të tillë, por ndoshta do tentoj të arratisë të jashtë kufirit italian, nëse policitë fortet e rendit nuk e kapi. Me gjitha të edhe një kërkim nga aeri, mantë një helikopteri, shkryer edhe po krye gjatë këture orve. Shpresojmë që autori krimit kapet, po fakt kemi se janë dy fëmijë të cilët kanë mbetur pa nën dhe pa bab, se sido që të jetë babai edhe nëse kapet do të marrë dënimin që meriton. Kemi një tjetër tragjedi, unë e lidh me feminicidio. Ju falenderoj edhe për vëmendjen që keni sepse është një fenomen që në Itali ndjehet shumë edhe media shqiptare duhet ta përcjellin, pasi është një tjetër grua, 5 gra italiane shqiptare emigrante të vrara në Itali nga 2023 deri sot, mendoj se është një alarm edhe social, si për brenda ashtu për vendin tonë.